Rikthehemi drejt për drejt, është tani hapësira e intervistës. Do të kem në lidhje me Skype nga Brukseli, nga Belgjika, në fakt, zotin Ahmet Gjanaj. Ai është nënkryetari i Bashkisë të Molenbeek. Përshëndetje, zoti Gjanaj, kënaqësi që ju kam në këtë lidhje të drejt për drejt për Ora News. Përshëndetje dhe gjenerasit ju, përshëndes ju dhe të gjithë shikuesit tuaj. Ju e shikoni situatën në Shqipëri dhe në Kosovë nga larg, jemi në fund të vitit 2019 dhe së pari dua t'ju pyes si ka qenë ky vit për shqiptarët. Duket se ka qenë një vit shumë ters për shumë arsye dhe në fund të vitit me këtë tërmet që na ka tronditur të gjithëve, por në të njëjtën kohë, dhe pse ishte një lajm shumë i keq dhe vdekja e 51 personave dhe të gjithë atyre që janë të prekur nga ky tërmet, ka qenë gjithashtu edhe një dritë shprese sepse shqiptarët kanë treguar solidaritet ndërmjet tyre dhe kjo është një shenjë pozitive për sa i takon shqiptarët. E qartë, gjatë këtij viti ka ndodhur disa ndryshime thelbësore, do të thoja, sidomos në jetën politike të Kosovës. Aty lëvizjave të vendosje ka dalë forcë e parë, ndërsa këtu në Tiranë po vijon që të debatohet për ta shtuquajtur një det mini Schengenit, për cilin ju keni dalë kundër, keni kërkuar jo një bashkim me Serbinë në mini Schengen, por një bashkim kombëtar. Si e shikoni në përgjithësi këtë ide për mini Schengenin, për heqjen e kufive, për zgjerimin e bashkëpunimit ekonomik në rajon dhe jo vetëm? Atëherë, ndonë se kam ndjekur me vëmendje të gjitha takimet e qeverive të Shqipërisë dhe të Kosovës, nuk maj mend që të dy qeveriat të jenë dakordsuar për ndonjë union doganor me vendet e Ballkanit. Atëherë, lind pyetja se si mund të avancojsh me Serbinë pa konsultuar Kosovën, duke pasur parasysh genocidin që kanë mësuar shqiptarët nga serbët, për ma tepër tani kur po përgatitet të vijë në pushtet një tjetër gjenerat udhëheqësish në Kosovë që kanë shpallur vullnetin e tyre që të parashtrojnë kushte në marrëdhëniet e reja me Serbinë, ndër të tjera kërkimin e pendesës zyrtare nga Serbia për genocidin ndaj shqiptarëve, damshpërblimin për të gjitha dëmet e luftës, rikuperimin e fondit pensioneve, sjelljen e trupave të pagjeturit e tjerë. Pastaj, në rafshin ekonomik, nëse më lejoni, a janë bërë analizat makroekonomike dhe mikroekonomike të avantazheve dhe dizavantazheve që do të sjellë ky union doganor. Ka shembuj të tjerë në botë ku një union doganor ndërmjet vende me nivele ekonomike kaq të ndryshëm ka funksionuar, dhe a jemi ne në kushtet e atyre vendeve ku ky union ka funksionuar. Shifrat tregojnë se prodhimi i brendshëm bruto i Serbisë është 4 herë më i madh se ai i Shqipërisë, ashtu dhe eksportet e saj. Shkalla e komplementaritetit ndërmjet dy vendeve është kaq e ulët sa që ekonomia e Shqipërisë rrezikon të glabrohet nga ajo e Serbisë dhe nëse i referohemi ekonomisë së Kosovës, ajo rrezikon të rifutet plotësisht nën tutelën e Serbisë, do të thotë një kthim mbrapsht për përpjekjet shumë të mundimshme të Kosovës për t'u pavarësuar definitivisht nga Serbia. Duke pasur parasysh të kaluarën e marrëdhënieve ndërmjet shqiptarëve dhe serbëve, kjo barazohet me një kolonizim të ri të Kosovës dhe me shumë pak dinamizëm ekonomik nga ana e Serbisë, do të kolonizohet edhe Shqipëria. E dim të gjithë se e ardhmja na detyron që të kemi marrëdhënie normale me Serbinë, por kur kushtet do të jenë normale dhe jo në kushte anormale, ku gjenden për momentin marrëdhëniet ndërmjet Serbisë dhe Kosovës dhe shqiptarëve. Shqipëria dhe shqiptarët duhet synojnë integrimin në Europë, derisa të integrohen aty, nuk duhet kërkuar një alternativë sipas meje me një integrim ballkanik apo lindor që do të na vendos në ndikimin e Rusisë
e cila vepron si zonat e malit në ato malet tona të famshme, për të gjithë vendet që na rrethojnë, përveç Malin e Zi, por duhet përforcuar bashkimin e gjithë shqiptarëve, qoftë edhe përpara integrimit në BE. Ky bashkim bëhet duke përforcuar marrëdhëniet dhe jo duke ofenduar dhe mallkuar udhëheqësit e Kosovës dhe nesër të Maqedonisë, do të thotë udhëheqësit shqiptar apo të Malit Zi, apo të Luginës së Preshevës, se ne po shohim në të njëjtën kohë që po flitet për këtë union doganor, shohim që në Preshev ka filluar një val arrestimesh dhe trillimesh dhe sajesa të pushtetit serb në raport me shqiptarët e Luginës Preshevës. Kështu që për një kohë shumë të shkurtur, kur është biseduar për këtë union doganor, Serbia nuk po tregon se po ecë në drejtimin e këtij unionit doganor dhe me një tolerancë më të madhe dhe të drejta më të mëdha për shqiptarët e Luginës Preshevës, po përkundrazi. Kështu që më duken që sinjalet janë shumë negative. Ndërsa Prishtina zyrtare refuzon që të ulet në tryezën e udhëheqësve të ashtu quajturit mini Schengen, nga ana tjetër, ata do duhet që të ulen përballë udhëheqësve të Serbisë në bisedimet e lehtësuara nga Bashkimi Evropian. Kujtoj se tashmë ka të dërguar të posaçëm 2 nga Shtetet e Bashkuara dhe 1 tjetër të dërguar të posaçëm nga Bashkimi Evropian. Pra, në një farë kohës, Prishtina zyrtare është e detyruar që të përballet me udhëheqjen e Serbisë. Po, besoj se janë raporte krejtësisht të ndryshme ndërmjet në kushtet e dialogut që po kërkon bashkësia ndërkombëtare bashkë me Amerikën, bashkësia evropiane bashkë me Amerikën, dhe kushtet që po ndërtohen në raport me unionin doganor i cili është përfolur. Kështu që besoj se nuk është një raport i njëjtë. Aty në ato bisedimet që në dialogun që kërkohet për nërmjet Serbisë dhe Kosovës në vëzhgimin e ndërkombëtarëve, janë bisedime ku do parashtrohen kushte. Ndërkohë që këtu po kërkohet që Kosova të shkojë pa kushte. Kështu që është një ndryshim i madh dhe besoj se nuk shkon në përshtatshme, në përputhshmëri me avancimet dhe me zhvillimet politike që ka atje në Kosovë. Tani kemi një gjenerat që kërkon kushte, që të parashtrohen kushte, se ka marruar koha ku shqiptarët do kërkojnë patjetër që të bisedojnë me Serbinë. Janë raporte tjera që po përgatiten të ndërtohen ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe më duket që Shqipëria duhet që patjetër të inkurajojë këto bisedime, por edhe të jetë palë me Kosovën dhe jo të bëhet kundërshtuese ndaj Kosovës dhe bashkë me Serbinë. Në Tiranë, kryeministri Rama thotë se nëse Kosova nuk ulet në tryezën e mini Schengenit, ajo nuk ka një mundësi për t'u dëgjuar. Ju si e shikoni këtë pretendim të kryeministrit shqiptar? Unë besoj që Kosova nuk është dëgjuar gjithë ato vitet, edhe pse nuk ka parashtruar kushte për bisedimet që ka patur me Serbinë. Kështu që jemi në një tjetër etapë të historisë marrëdhënieve ndërmjet shqiptarëve dhe Serbisë, dhe aty më duket që klasa politike në Kosovë që ka një rinovim, dhe uroj që atje të formohet sa më shpejt një qeveri, besoj se do dëgjohen mirë, do dëgjohet zëri i Kosovës, fuqishëm edhe këtu, dhe besoj gjithashtu që raporti që do ketë Kosova me diasporën, sepse diaspora është një fuqi e madhe jo vetëm për të zhvilluar ekonominë e Kosovës dhe të vendeve tona, por është gjithashtu edhe një diasporë, një entitet që duhet shfrytzuar maksimalisht, dhe në
në këtë prizëm nuk është bërë akoma, nuk është bërë mjaftueshëm në raport edhe me diasporën. Në raportet që për shembull partia Lëvizja Vetëvendosje, por edhe LDK-ja për pjesën e re të saj, ka me diasporën është krejtësisht ndryshe dhe besoj se edhe diaspora do të luajë rolin e vet për të përforcuar kërkesat dhe për të mbështetur kërkesat e Kosovës dhe të shqiptarëve për më shumë të drejta dhe për një rikuperim dhe një kompensim për të gjithë çfarë do të kërkojë, dhe më duket se Shqipëria është orientuar në një orientim ose në një drejtim jo të mirë, sepse Shqipëria duhet që të vazhdojë sikur e ka bërë gjithë ato vite, pavarësisht se kush ka qenë në pushtet. Shqipëria duhet që të vazhdojë të mbështesë fuqimisht Kosovën dhe jo edhe aq më pak në publik të fillojë edhe të kundërshtojë edhe të anatemoj ato politikanët ose pushtetarët e Kosovës. Ju folët për një gjenerat të re që ka ardhur në pushtet, që pret të marrë detyrën, nëse i referojnë vetëvendosjes, Albin Kurtit dhe Vjosa Osmanit në Prishtinë, por një gjenerat e re që po sillet si gjenerata e vjetër dhe nuk po mundet që të bjerë dakord për formimin e qeverisë. Si e shikoni ngërçin e krijuar në Prishtinë për formimin e qeverisë së re? Po është një konfrontim i madh ndërmjet dy gjenerata në Kosovë, por e rëndësishme është që gjenerata re nga rezultati i zgjedhjeve të 6 tetorit ka treguar që atje në Kosovë është mbështetur fuqimisht gjenerata e re, dhe në qoftë se nuk arrin të merren vesh për të formimin e qeverisë, besoj se në qoftë se do kthehen tek sovrani do ta tregoj edhe më fuqishëm se çfarë orientimi ka zgjedhur. Kështu që është një lojë e rrezikshme të atyre që mendojnë se do mund të ndalojnë hapat e reja që kanë ndërmarrë politika atje në Kosovë, dhe i ftoj të gjithë, sepse janë ditet që janë shumë të rëndësishme për Kosovën dhe shqiptarët, që sa më parë të formojnë një qeveri, sepse një ditë e kaluar pa një qeveri janë shumë e rrezikshme për Kosovën. Kështu që i ftoj të gjithë, unë në qoftë se mund të lançoj një apel bashkë me të gjithë ndërkombëtarët dhe të gjithë shqiptarët dhe diasporën shqiptare, është që sa më parë ta formojnë qeverinë, përndryshe do ketë pasoja shumë negative jo për ata të cilët janë orientuar nga në një drejtim të ri në politikë bërjen, por për ata të vjetër të cilët rrezikojnë edhe më shumë. Nuk është një vonesë, por do jetë edhe më negative për ata. Edhe diçka të fundit, ka disa analistë në Prishtinë të cilët thonë se situata e krijuar dhe mos formimi i shpejt i qeverisë tregon se vetëvendosja nuk është gati për të qeverisur. Ju ndani të njëjtin mendim? Por besoj që është loja politike, nuk duhet harruar se një pjesë e madhe atyre analizëve kanë konsumuar biseda dhe analiza të shumta në raport me klasën e politike ekzistuese, dhe është bërë e vështirë për ata që të fillojnë edhe të flasin pozitivisht për një forcë politike e cila gjithmonë ka qenë, do të thotë, në kundërshtuese me establishmentin e Kosovës. Kështu që besoj se këto analistë dhe duhet parë edhe nëse ka një neutralitet në raport me këto analistët, por analiza që
që bëjmë ne nga jashtë, nga diaspora, është që lëvizja vetëvendosje dhe mund të them gjithashtu edhe Vjosa Osmani që tregon, do thotë që është pjesa e gjeneratës re të partive të vjetër, janë në një trend shumë pozitiv dhe nuk besoj të kenë ndonjë problem për të ndërtuar një qeveri, për të formuar një qeveri, por janë të gjitha ato pengesat që edhe të gjitha ato elementet negativ që janë bashkuar tani për të treguar që lëvizja vetëvendosje ose gjenerata e re nuk pas ka të gjitha mundësit për të formuar qeveri dhe për të udhëhequr Kosovës. Nuk duhet harruar që është gjenerata e vjetër që ka quar Kosovën në atë pikë, në atë degradim, ku gjendet tani dhe ku një pjesë e madhe e rinis nuk po ka shpresë që të jetojë në vendin e vetë, dhe besoj që dështimi nuk është dështim i forcave të reja, po është dështim i forcave të vjetër dhe këtë sovrani i Kosovës e ka kuptuar dhe uroj së shpejti edhe ta kuptojnë dhe në vendet tjera në shqipfolse në Ballkan. E qartë, faleminderit, zoti Gjanaj, për të gjitha mendimet tuaja dhe gëzuar vitin e ri. Faleminderit gjithashtu edhe ju dhe uroj që të kemi një vit të mbar, të suksesshëm dhe që të kalohet sa më shpejt ato pasojat negative të tërmetit dhe uroj që të gjithë ata do të thotë që janë prekur nga tërmeti të gjejnë një solidaritet edhe më të madh dhe të kenë mbështetjen e të gjithëve për të pasur një jetë normale. Faleminderit, le ta shpresojmë të gjithë. Dhe këtu e kemi përfunduar të hapësirë informative në Ora News, ndajemi së bashku, miru takofshi.